1915, zhvillohet betejë toksore e Çanakalas. Për falëmbrojtjes heroike dhe këmëgulse disa mujore të ushtarve turq, fuqit aleate u detyruan të tërhiqen përfundimisht në muajin dhjetor. Kjo ngjarje njihet historikisht si fitorja e Çanakalas. 1940 lindi Al Pacino, aktor dhe kinast amerikan. Me një karrierë në 5 dekada i ka marrë shumë çmime dhe nominime, duke u njohur kështu dhe si një ndër ikonat e kinematografisë botërore. 1974, me anë të një kryengritjeje ushtarake të parë matosur, e cila njihet si revolucioni i karafilave, gjenerali Antonio Spinola i dha fund diktaturës fashiste të Salazarit, e cila vijonte që prej vitit 1933 në Portugali. Rreth 2 vite më vonë, u mbajtën zgjedhjet të përgjithshme dhe kështu vendi filloi të qeveriset me demokraci. 1990, teleskopi hap sinorm Hubble u vendos në orbitën e Tokës nga astronautët e anijes kozmike Discovery. 2003, ndërrohet Robert Schwartz, përkthyes hebreu shqiptar, njihet për punën e bërë me shqiptimin e letërsisë gjermane dhe eksodin e Leon Uris. Emri Robert Schwartz prej vitesh është shndërruar në simbol të gjuhës gjermane në Shqipëri.